20 vjetë në Austri, kum punue. Keni qenë ju në atë periudhë në Austri, shoqja ju ka prit këto edhe ka rritë fëmijët edhe shkujdes për fëmijët. Mëra kum lënë mes gjoha, mes minje dhe vashas dhe të s'ko mes duja. Arsi Bora, mirëserdhët, mirëserdhët. Ti ka së pulle, sa. Mirë se gjatëm, Robi, mirë se gjatëm. Këto në vizit, që kemi bo në qytet, o, për unë kam taku një 99 vjeqar. Ue! Qito me e rrë. Qështë, e që është mirë me shëndetin. Zëtire... Pasë ku kemë atu me recito. Ja, ja. Jena live, ta. Ta shdojnë am një tregu dhe gjuzve dhe shiku zveton. Valdeli mirë të ko. Se pëtën me martu e ka qigen. Zotri Racev, e kemi nga Pëdyjeva, po? A. Jeni nga cili vendi Pëdyjeves? Unë i Trnavës, jam vesh. Trnavës. Da qëpesh në Pëdyjevën e. Je 99 vjeqar. 99 vjetë. Mos kanë shu gabim, thuj, mos kanë shu gabim. O, mos kanë shu gabim, thuj. Mirë vëllohi. Si me konë 15 vjetë. A ka pos raste prej aty në nështat kanë shkru gabim, mos i ki ma pak vjetë. Ja, ty vë nuk kanë shkru gabim, hiq. Ma gabim në skuadë, ma që skoknik. Skuadë me thuj. Ja, kur të deshat, duhet për shku me shku, aty hajtë. A ma, në atë periodën kër ju keni lindë, ka pos raste kër i kanë shkruit gabim? Jo të gabim të unë s'ka hoqë. S'ka gabim të? Ja. Më tregove që për 20 vjetë ke jetu në Austri, apo? 20 vjetë në Austri. Kum punue. Ke punuat? Po. Kur je këthy këtu në Kosovë, me qka je marë? Qka ke punu? Një herë pashku në Austri me tukë, me sëvë, të nërshku ashtje. Po kom tukë, po s'pe punë e hiqë. Ta është nuk për e punën tukën, no? Hiqë. Pse? E ku një batali, se s'kom pëtri për ta. Për tukë, edhe s'mujta shumë, më punuen 100 vjetë gati, marrë më po kush ka punaj. Jo marrë, jo po ti e një shambull shumë i mirë. Të regëm, a po vjen shpesh këtu në Prishtinë, a po delë shpesh? Shpesh, vëllë gati, marrë të mështë të dalë. Ku po e kalën kohen, qka po bënë, qka po vizitanë këtu në Prishtinë? A veç shëtit na. Veç shëtit. Unë të tregova që na kena dalje në orët prijatëvës edhe kena dalë këtu në qytet me popak edhe ma erët e vizitu, në fakt e patëm një bisedë zbashko edhe më tregove që bashkëshorten e ki gëgja shoqet mirë. Po mirë, mirë. Mirë keni kalu bashkë me top. Mirë vëllohë, mirë. Të tregove që kër keni qenë ju në atë periudhë në Austri, shoqja ju ka prit këto edhe ka rritë fëmijët edhe shkujdes për fëmijët. Mëra ku mlonë mes gjoha, mes minje dhe vashas dhe s'ko mes duja. Edha jo është 90 vjeqara, po? Po. Edha jo është mirë me shëndetit? Mirë, mirë. No, i ka bo 90 vjetëve që halua e furto. E nësë është të të përcjellë që tash live, qëka i kishe thunë bashkëshortës? Për qëka? Vish me falenderu në është ta që është kujdes për juve, është kujdes edhe për fëmijët e juj. A i thunë aja falim dirit bashkëshortës? A i falenderon kështë në e? Po, po, qa me po, po. Ku je njësë tash, ku je të shku? Po shkajte po haqë atje në hotel buk. Dërë me hongër buk në hotel, vetën. Hajde, po vini. Jo, na kena me vazhdu edhe pak me live. Jo, më shkoni, më shkoni. Hajde, jo, e pika i si ju. Ja, shumë falim diret. Po të rujna shumë shnet. Edhe po shpesoj që kemi me u taku prap. Ate shkujmë në hotel me kitë gjojnë me kajsil i pjoja. Shumë falim derit, po këna me vazhdu me pënu edhe pak. Po të rojna shumë shnet, falim derit. Ajë të dhe. Tashe shumë, e shumë televizor vete, ha? Po, vëlla, ke dojnë live tashe. Ajë të le mirë. Falim derit. Ajë, gëzuar, gëzuar. Shoa. Robin, nuk po ta se se, mësë me inkuadru këtë qëtëtor. I lezirë shumë.